pa skandal shumë të këtu. Pa skandal shumë. A, më dash. E vendosat e pjesa e poshtme, e furrës dhe presim që të piqet, se receta kryesore, receta e drekës tonë për sot. O, Niki, te lutem, e di që të vendosim. Do t'i vendosim tani frutat aty? Vendos frutat. Kemi marë moll të kuqe, moll të verdha, portokaj, limona. Ne do bëjmë një mas për 2-3 gota, besoj, në çajin e sotëm. Pra, të gjitha, si që kam. Kujdesuni që edhe frutat do të lëshojnë lëngjet e tyre. Brënda, të gjitha. Ma apet që ka të kajsin, se unë bëjë si kur... Edhe ka që do të hedhësh në zirja aty? Po. Ja, të gjitha këto. Alsien të ko, për mes krik krak, siel pran konsumatove, pran nërë, cilësin superiore të kajsive të thata, të cilat ka njerës zakonisht vlera dhe janë të shishme, të fresta, të thara naturalisht duke bërë që vlerat e tyre ushqimore të mbeten dhe të ruajnë shijen e tyre origjinali. Vetëm kajsit, por të gjitha frutat e thata që ndodhen në stendën ton, na sjellin një raport mjaft të mirë të afërt me arroret, me këto frutat e tjera të cilat janë shumë të domosdoshme për të rritur dhe vitalizuar trupin ton, e sigurisht për të përfituar prej të gjitha vlerave ushqyese që ato na ofrojnë organizmin ton, duke i marrë njëra pas tjetër se na duheshin minuta dhe orë të tëra për t'i sqaruar, por duke u ndalur tek secila, tek ato që ne përdorim më së tepërmi, siç janë arroret apo kajsit, boronicat e thata, fisht e thatë, hurmat e arabis, që janë lider për shëndetin tonë. Duhet pa tjetër t'jenë pranesh në dietën tonë, në mezvakte, në gatime të ndryshme. Shifeni cilësin. Kontrollo dhe beso, mund t'i blini, t'i përvoni, pasaj përdorni. Po, është e vërtetë, ja. Bëhet fjalë për kajsit të thata, shiet ngjyra në rast të parë, tek butësia që ka freskia dhe çdo frut. Sepse unë duhet jam mbush, mund jam mbisave, duhet jam mbush, nuk e di, jam. Ja shikojeni, shifi sa e freskët të shifi, ja. Mishtore, dhe kur është mishtore, do thot që është e freskët. Për ta provuar më mirë, dhe kur keni dhëmbë, op, e provoni, prap. Më shumë e mirë. Më njës ditër me një grusht, shumë. Pak lajsi, pak arra, një kajsi. Krik krak, faleminderit, që të pakën, ka shumë gra, ka shumë njerës të pakën në pozicionin tim, që duhet të hanë, dhe kur them në pozicionin tim në tërtorin ros, që duhet të hanë, pes kokra bajame, dy lajsi, disa kokra arra. Për shtatë zanat, për përshatë që kanë mungesë. Këte për ju dhe kam kalu. Për flasë pra to, një ti flirë vëtëm për pjesën të ndë. Më falë, mirë, më falë. Për moshën të ndë, mesograt, menopauzën, gjitha. Ti ke nevoj për më shumë për të forcuar kockat e merat, po i lëmë këto më njanë. Të gjitha, ka e si do t'i jedhim këtu, apo disa? Jedhimi të gjitha. Kam në qitë se ka, da ka sen në krikragu. Po flasim për amvisat që në ndjekin. Një zëtë, tani këtu. Dy i mbajta gjithsesi. E mirë. Këtu do të shtoj. Staranisën, unë e di shumë që gjitha avisat e njojnë staranisën, është kjo në formën e yllit. Bërë shumë mirë. Dë gjitha i shtojmë. Disa gosht karafili. Në të shtojmë dhe pak uja atëra. A tjetër që po. Do të shtoj kanela, shkop, edhe pluhur. Super dojetë kjo. Ti e mora energjin të ndë. E shikon, unë të mora me të mirë dhe pasaj me këto këtu e mbushim me 2 litra ujë. Nësë unë do kisha gjusë, për nësh 1 litra ujë. Ka që mbarova unë. Do t'i vendosim të zjenë, i ftovim, mbushim gotën tonë. Mbushe me ujë dhe unë të qëras. Përgjatë ditës. Do t'i qëras nga resja, gjithë me qaj. A, kopratë, kopratë, të uaj. O ta mbush me ujë të ftovë, besoj, jo? A, kopratë, po. Le të shkojmë në produktet e supës fida, që shumë mirë, djali më i mirë, pra deri në një, i të regon të gjitha produktet. Okej, kalojmë të kreceta tjetër, kjo është qaj me fruta, frutat po javlëm në dorë të zgjithë një ju, zgjithë e unë ishte moll, portokaj, limona, mi që atë po i ledzojmë 6 kupa ujë, që të thot një qaj për 6 persona. Një moll, një portokal, 3-4 kajsi të thata, 3 shkopin kanel, 5 star anis, 7-8 gosht karajfil, një lukçaj kanel pluhur dhe ekstrakti i vaniljes. Ose ekstrakt, ose pluhur, ose shkop. Si të doni ju, si të doni ju.